Rritjaq mimi të polisave të sigurimit të detyrueshëm të veturave është një hapi pa justifikuar i kompanive të sigurimit. Ka vlerësuar Agjencia e Mbikëqyrjes së Sigurimeve pas njoftimeve nga kompanitë e sigurimit se do të rrisin çmimin e polisave. Çmimet e reja janë 15% më të larta dhe vlejnë për veturat me fuqi mbi 44 kW dhe kamionët. Premia e sigurimit për automjetet me fuqi deri në 44 kW mbetet e njëjtë. Pas marjes së njoftimeve nga kompanitë e sigurimit se do të rrisin çmimin, janë bërë për llogaritjet aktuale për verifikim. Pas për llogaritjeve u konstatua se rritja e çmimit me arsyet e dhëna nuk është e justifikuar. Siç theksohet në njoftim, Agjencia e Mbikëqyrjes së Sigurimeve i ka dorëzuar Ministrisë së Financave propozim në kuadër të kompetencave të saj ligjore për të iniciuar hartimin dhe miratimin e një tarife të re të premisë për sigurimin e detyrueshëm të veturave. Dhe në këtë mënyrë të kufizohet shuma e kompenzimit të përgjithshëm që do të mundësojë uljen e çmimit të polisave të sigurimit të detyrueshëm të veturave.